Tana, e para e kinematografisë shqiptare, sot është 90 vjeç, 73 prej të cilave i kaloi në skenë dhe ekran. Tinka Kurti festoi me miq të këtë përvjetor. Në mjediset e Ministrisë së Kulturës, dikur Kino Studio Shqipëria e Re priti urimet nga bashkudhëtarët e jetës. Me hapat e nga dalë të moshës, kaloi pran disa fotografive të saj ndër vite, me veçanta për të, ajo në rolin e Tanës në filmin e parë shqiptar të vitit 1958. Modestisht, thot se kariera e saj nuk do të ishte e suksesshme pa miqt dhe ndihmën e tyre. Ju më keni dhanë me mësu, unë kam marrë për jush shumë, përëndaj nësha jam unu me dhanë edhe unë sa ma shumë. Me keni fije konkurente me tjerë. Pasionin për filmin e ka ende të gjallë, endaj prej muajsh i është rikthyer xhirimeve. Ash filmi i dytë që bëjmë, kena bërë serinë e parë, edhe ka kalu mirë, shumë mirë. Ata që e njohin dhe që kanë ndarë jetën artistike me të, e vlerësojnë Tinka Kurtin si një zonjë të lirë e me dashuri të pakufishme për artin. Unë e kam ndruar Tinkën që në teatrin e vjetër Miqeni, sa aty e ka fillu. Ka qenë e jashtë zakonëshme. Ashtë legjenda e gjallë e filmit shqiptarë. Unë duhet jem shumë i përgdhelur nga fati, që në kohën kër jetojmë përputhjen, unë kam gjithë këtë staf, Tinkën, Margaritën, Reshatin, Luftarin, Azin, Emën. Mirënjohje për kontributin e Kurtit në kinematografinë shqiptare shprehu edhe Ministrja e Kulturës Elva Margariti. Është patjetër një simbol fisnikërie, një simbol krenarie për gjithë ne. Gjatë karrierës së saj, aktoria Tinka Kurti ka interpretuar me qindra role në teatr e kinematografi, ndërsa është vlerësuar me disa çmime e tituj nderi.